E para që duhet të them është që të gjitha njerëz përfaqësojnë Edi Ramën, janë përzgjedhur nga Edi Rama dhe nuk është e rastishme që është njeriu që sot duhet të flasë hesht. Edi Rama heshti kur kryebashkiaku i Lushnjës u sulmua me granat në zyrën e tij, hesht për kryebashkiakun e Mallakastrës, të dytë emëruar nga ai, jo të zgjedhur nga populli, i cili është provuar me rekorde kriminale në shtetin fqinj në Greqi. Ndaj sot është dita që mikrofonin tuaj dhe gjithë mediave tjera t'ia drejtoni njeriu që i emëroi këta njerëz në këto zyra, njeriu që hesht dhe pretendon sikur s'ka ndodhur asgjë. Kur në fakt është një provë më shumë se me Edi Ramën do të kemi vetëm kryebashkiak me rekorde kriminale, deputet me rekorde kriminale, drejtues të policisë me rekorde kriminale, pra shqiptarët do të vazhdojnë të drejtohen nga krimi sa kohë që Edi Rama të jetë kryeministër. Sa i përket rasteve tjera, natyrisht që ne jemi në ndjekje jo të dy, as të katër, po të paktën të 15 rasteve tjera me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar, duke qartë që procesi 30 qershorit përveç se jo kushtetues dhe ilegjitim, është një provë më shumë e penetrimit total, e depërtimit total të trafikantëve të drogës, të trafikantëve të vajzave dhe grave shqiptare dhe pjesëtarëve të krimit të organizuar në skalionet më të larta të kupolës së Edi Ramës. Dhe është një thirrje për Partinë Socialiste për të shkundur dhe për të tërhequr nga gremina ku e ka çuar leadershipi aktual, duke e kthyer në partinë më të kriminalizuar të Europës, një nga partitë politike më të kriminalizuara të globit. Është interes kombëtar edhe për Partinë Demokratike dekriminalizimi i shpejt i politikës dhe dekriminalizimi i Partisë Socialiste. Në fakt, ju keni kërkuar vazhdimisht zjet paraqoshme, në fakt janë disa bashki, bashkia e Shkodrës nuk ka më kryetar, bashkia... Asnjë bashki nuk ka kryetar, të 61 bashkit kanë të emëruar, nga cilët duket se me 10-ra janë me rekorde kriminale. Dhe kërkesa për zgjedhje paraqoshme apo mënyra se si mund shkojë vendi drejt zgjedhjeve paraqoshme, cila do të jetë aksioni i Partisë Demokratike krahas denoncimit të këtyre kryebashkiakëve? Ai që do të shpaloset dhe po shpaloset hap pas hapi, do keni mundësinë ta mbuloni. Ndërkohë, në datë 15 ju do të zhvilloni një takim së bashku me aleatët tuaj për reformën zgjedhore. Kur do të jetë gati për të publikuar dhe të nisë konsultimet publike? Edhe për këtë rast do t'ju informojmë, do jemi transparent dhe bashkëpunues me median si gjithmonë. Edhe një pyetje të fundit në lidhje me çështjen e sistemit zgjedhor, ka pasur ju në fakt edhe keni sqaruar në daljet tuaja publike, ka pasur qendrime të ndryshme edhe brenda forcës tuaj politike se duhet të insistohej më fort për çështjen e ndryshimit të sistemit zgjedhor. Jo, opozita është e bashkuar dhe një treqme në qëndrimin tonë se problemi kryesor i vendit është lidhja politikës me krimin, është shitblerja votës dhe mos ndëshkimi i krimit elektoral. Është po kështu e njësuar që në një dialog gjithë përfshirës dhe transparent me qytetarët shqiptarë, dilëm qytetarët vendosin sistemin që dëshirojnë.